Çfarë është seksizmi në media? Kur seksualizimi dhe objektifikimi i figurës së gruas në reklama, klipe, filma, videolojra apo programe televizive bëhet qëllimisht parësor duke injoruar mendimet, opinionet dhe këndvështrimin e saj. Kur përfaqësimi i grave profesioniste, sidomos atyre të pakicave nëpër organe vendimtarëse është i pabarabartë, apo kur pjesëmarrja këtyre grave profesioniste si eksperte nëpër panele të ndryshme është shumë e ulët. Kur ka raportime për dhunë ndaj gruas, të cilat fajsojnë viktimën. Kur publiku t'i ofrohet një përmbajtje mediatike në cilën rolet e burrit dhe të gruas janë të paragjykuara sipas stereotipeve gjinore. Kur mbizotron prirja për të paraqitur gruan nëpërmjet pamjes së jashtme, sjelljes dhe veshjes, duke lënë më njëan formimin, mendimin dhe pikpamjet e saj. Çfarë dëm sjell seksizmi në media për shoqërinë? Kufizon botkuptimin e të rinjve në lidhje me figurën e gruas dhe u dikton atyre zgjidhje të paragjykuara. Thekson ndarjen gjinore duke mbajtur gjallë stereotipet e dëmshme të burrit dhe të gruas. Legjitimon dhunën ndaj grave. Çfarë mund të bëjmë ne për ta ndalur seksizmin në media? Refuzoje. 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 Është e thjeshtë, thuaj jo. Thuaj jo. Raportoje. Raportoje.